Han falënderimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bimet të zedurin e njerëzimit, Muhammedin Alej Selam, familin e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjitha ta që e ndjekun rrugën e ti derin e ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, në këta pak minutat e kësaj ditë të ftaft, do të qëshrumi me vetëm disa përsiati kësha me thanë të një teme e cila ka të bënë me një ngjarje, me një ndodhi dhe ngjarje e cila edhe një herë e mesazhon njerëzimin barë se toka nuk bënë të të paqjellin. Ngjarje e cila Allahu ka dashë që me nderu edhe me privilegju vetëm një njeri, vetëm një qenje deri tash, e që nuk i është mundësu as një pejgamberi e as një njeri tjetër, po madje as meleku. Është fjala pra gjithë e dim se ditën e diele është nata e Isras edhe Miraxhit. Kjo natë në të cilën ka ndodhur kjo ndodhi, pra e cila vërtet pra llogaritet privilegj mbi privilegje, që nuk i është mundësu as kujt tjetër vetëm pejgamberit tonë Muhammedit alayhi salam. I është mundësue edhe është privilegju me te pas një gjihadi që e ka bërë në periudën me kase, pas një davetit të pandërprerë në gjendje dhe kushte vërtet te për të jashtëzakonshme, në gjendje të thatësisë së madhe që jo se ishte në shkretirat e Mekës e të sjuidhesës arabike, po ajo shkretir ishte shumë më e madhe në zemrat e njerëzve, jo vetëm madje të Mekës, po kisha me thënë edhe të njerëzimit barë. Kësi gjendje dhe në këso shkretire i ka ra Muhammedit a.s. ta fillon pra mesajin, bartjen e këti mesajit, bartjen e njoftimit të njerëzimit me mesajin përfundimtar që ka të bën me ta e që do të vlejnë derin e ditën e gjykimit, e që është mesajin la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet pos Allahu Gjeleshanhu dhe se Muhammedi a.s. është rëm dhe i dërguar i ti. Këtë mesaj Muhammedi a.s. e dim dhe hatë se në periudën e parë me kase, mase 13 vite, vërtet e dim se dëtë nuk hasi në tokë pjellore të Mekës në të cilën fillimisht e filloj këtë mesaj me të cilën Allahu e ngarkoj me te. E dim se vërtet çfarë ka përjetu edhe çfarë vërtet persekutime ka përjetu edhe aj, po edhe një numër i vogël i sahabëve të cilët e pranun islamin gjatë kësaj periudhe. Ja se ajo që vërtet ka qenë e natyrshme, ajo që vërtet i ka fol edhe zemrës edhe mendjes, por të cilat pra ishin vërtet shkretir në këtë kohë, ja se vërtet Allahu Gjeleshanu pas krejt ati mundi që edha Muhammed a.s. pas krejt ati tentimi me quajt ashtu edhe gjihadi që e bëri për t'ju fol zemrave dhe mendjeve të njerëzve, po të cilat nuk e kuptun, por edhe e armisun, edhe e luftun, edhe e persekutun e kështu me radhë, Allahu Gjeleshanu, kur edhe madje edhe ata pak disa prej nihmaqarë me quajt edhe për krasve, e që e dim se prej më të fuqishme edhe prej atyre që më shumë t'i gjenë të preje të aj apo të ajo, ka qenë Khadijja radiallahu anha. E dim se edhe Khadijën Allahu Gjeleshanu ja mori, ndroj jetë Khadijja, po madje edhe ate i cili nuk ishte prej besimtarve, por që e përkahte Muhammedin alayhis salam, e që ishte agja i ti Ebu Talibi, edhe Ebu Talibi ja mori pe Allahu Gjeleshanu, edhe Ebu Talibi ndroj jetë, pasi që ndrunë edhe këta dy jetë, e që ndoshta jo rastësisht Allahu Gjeleshanu po donë me i tregu Muhammed alayhis salam, po sidomos neve, se vërtet ky mesazh nuk ka të bënë në esencë me atë që ka njerëzit planifikojnë, me atë që ka njerëzit mendojnë edhe veprojnë, por është ai që Allahu Gjeleshanu e ka garantu, jo njeriu, madje as jo pejgamberi, as pejgamberi, po Allahu Gjeleshanu e ka garantu për atë, edhe ndoshta Allahu Gjeleshanu do ashti me na tregu neve një herë për gjithmonë, me kuptu se kur Allahu Gjeleshanu dënë diçka, thët kun feje kun, bëhu dhe bëhet. Edhe Allahu Gjeleshanu i kryon shkaqet qysh ajdin për të hec,
për të vepru apo për të arrit të këzemrat e njëzve mesajë i ti. Prandaj edhe dënë që ndoshtë edhe Muhammed a.s. me lanë në gjendjen më të dopt kura fjale për aspektet e shkaqeve njerëzore. E lenë në gjendjen ndoshta në të cilën çdo njeri që planifikon, çdo njeri që bën analiza se si ka mundësi që një mesaj më bërë të të tjerët, ndoshta me thonë se ja, a, gjendja, situata është aq e ranë sa që s'ka mundësi në asnjë mënyrë me arritë sukses një mesaj i tilë. Allahu Gjithëshan do të tregon se kush është ndorë të kujtë është suksesi. Kush i ka ndorë qelësat? Kush i ka ndorë qelësat e zemrave të njerëzve? A i kemi ne, a i kemi ne thirësit, na që ndoshta nga një herë na duket se edhe ligjërojmë mirë dhe flasim mirë, apo në esencë, tjetër kush i ka qelësat, tjetër kush i hapë zemrat e njerëzve, tjetër kush e ka në dorë hidajetin, uzimin e tyre, inne kela tehdi men ahbeb, walakin në Allah e jehdi me jesha, Muhammed dhe Alisram për i thëtë, jo mu e ty, Allahu Gjeleshan nuk jeti për atë aj që e uzan këndon, po Allahu Gjeleshan mu është aj që e uzan këndon. Prandaj edhe çka në këto momente kur Muhammed al-Islamu e din pas krejt tyre vështërsive edhe pas shkumjes në Taif duke bre, duke hulumtu për tokë pjellore, mos eventualisht Taifi është ndoshta populata më e butë, eventualisht mos ajo populat do të pranon mesazhin, do të pranon pra Islamin, edhe e dim se çfarë i ndodh në Taif e kështu me radhë, gjëra këto të cilat besoj se ju ftoj gjithçysh në këto dy ditë, jo vetëm vetë, po me familjet e juja, me evlatët e juaj, merr në literaturën, kthenju kësaj ngjarje pak edhe shoqërohuni me evlatët e juaj. Jetoni pak, a, kohën e Isra's dhe Mirax-it. Jetoni kët bashkim të përfundimtar, kisha më thon, mes tokës dhe qiellit. Kët bashkim që vërtet, pra po them se vërtet, Allahu xhaleshanu pas krejt kësaj gjendje, pas refuzimeve të vazhdueshme të njerëzve, edhe asaj që eventualisht nëse flasim me aspekte njerëzore, po ndoshta ish dashur me u demoralizu Muhammedi alayhiselam. Ndoshta ish dashur me ngrit durt, edhe me thonë Allah, nuk po shkon më. Nuk po ndëgjoj njerëzit, nuk po hapen zemrat e tyre, por e dim se edhe pas asaj që i ndodh në Taif, edhe pas gjuajtjes me gur e duke rrjedh gjak, pejgamberi son kur e shef se as populli i Taifit veç matron, më të vështirë se sa të Mekës, duke qenë mbështetur pranë një muri, pranë një hije, edhe i thotë o Zot, nëse ti je i kënaqur me mu, të tjerat me një fjalë janë të leta. Me rëndësi është, unë a jam duke e kry obligimin që e kam, ti a je i kënaqur me mu, e ajo që ka të bën me arritjet, me rezultatet, me këto, po pa dyshim se ne i synojmë, nuk ka të keqit, por ne edhe gjithmonë kur s'harrojmë, ato e ndorë tonde, o Zot, jo ndorë tonë, dhe prandaj edhe shka e dim se, edhe në këtë moment, edhe në këtë situatë, po donë që mesajë i ti prapë, njëra individuale që shka ndohë dhe tek një numër i sahabe, edhe në Taif në këtë rast e dini Adasi, një djalosh i ri, në këtë rast e pranën Islamin, nuk po zgjat në edhe të regimin që po i lo këto me ju këthy literaturës se cili prej nesh. Pas krejt kësaj gjendje, Allahu Gjeleshanuhu dënë me i tregu se nuk e kalan dhe hëtë vullën e pejgamberve, nuk e kalan të vetmun, madje nuk e ka harru për asë një moment, po ma dje dhe do në ti të regonë se do të privilegjon me dishka shka nuk e ka privilegju asë një pejgamber ma herët, po them prap asë një melek e asë Gjibrilin si që edhim, edhe pse në këtë rast edhim që Allah në njoftën që fillimisht i dërgon Gjibrilin Muhammed al-Isram në rastin e Isra's dhe Mirax-it, duke qenë pejgamber al-Isram dohet në Mekë, edhe njoftën Allah në surën Isra ajeti parë, subhanë alladhi asra bi abdihi lejlen min el mesjidi el harami ila el mesjidi el aqsa alladhi barakna haula li nurihi min ayatina innehu huwas samiul basir. I lartësuar, i patmeta është ai që e bëri robin e tij të hesë në një pjesë të vogël të natës prej mesjidi el haramit në mesjidi el aqsa, prej Mekës në Medinë, prej Mekës në Jerusalemin e tashëm, Saudi Arabia Saudite, Palestina, e din sa mi kilometra ka. Edhe qka linurje humin ajatina, që ti bëjmë ati, ti atregojmë ati disa nga simbolet, nga argumentet tona, thëtë Allahu Gjeleshanu, innehu huwa samiu al-basir, vërtet Allahu Gjeleshanu pa dyshim është ai që ndëgjon mirë, po edhe sheh mirë, gjithë qka që veprohet, gjithë qka që ndodhë. Prandaj, këto kur i kemi parasysh, pa dyshim se nuk ka më vend për pesimizm, nuk ka vend për mërzi, nuk ka vend që njerëzit, besimtarët, sidomos, të demoralizohen e kështu me radhë.
Ja mundson pra Allahu Xhaleshanu këtë urtim të veçantë, për cilin na bjen për çdo vit me fol nga pak, ndonjëherë në një mënyrë, ndonjëherë në një tjetër, e që urtësi të shumë ta ka, po edhe çka urtësia kryesore është se Allahu Xhaleshanu don të tregon kunin e tij, se çka do të thon kun. Pra po e përsëris, se çka do të thot kur Allahu Xhaleshanu dëshiron diçka, kur ai do të vendos diçka. Për te, aty e dim fort mirë se mo gjitha ligjet të cilat në esenës aji i ka kriju, aji i ka vendosë. Ajo është në gjendje edhe ti ndryshon ato, ajo është në gjendje edhe ti then ato, ajo është gjendje pra edhe në pjesë të vogën. Ndo shta cintat e sekundit me e bërë robin e vetë, me hecë pra prej Mekës në Jerusalem, e prej Jerusalemit në qiellrat më të larta, deri te Sidretul Muntehaja e edhe më lart se ajo, e që e dim që vetëm deri këtu i lejohet pra Xhibrilit. E për atë thash se as Xhibrilit nuk i lejohet ajo pjesë kur edhe për të saj, kur Allahu Xhaleshanu e merr robin e vet. Këtë që po na njofton pra në këtë ajet e merr deri në afërsinë e tij, e ku e dim fort mirë se nuk ndodh diçka e rastishme në këtë rast. Ndodh ajo që në esenc pra jo pak nga ne muslimanët po jemi të pavëmendshëm. Jo pak nga ne po e harrojmë se vetëm një prej farzeve me të cilat Allahu Xhaleshanu në ka ngarku me to, në ka privilegju, s'po thëm ngarku. Vetëm njëri prej farzeve në është bërë pra duke qenë njeri u në qiel, në qielat më të larta, në është bërë farz atje. Atje e kemi marë këtë porosi, atje e kemi marë këtë obligim edhe privilegjë. Jo duke qenë njeri u në tokë, jo duke qenë Muhammedi Aleyhisselam në tokë, e që e dim se gjitha farzët, gjitha obligime tjera, Kurani i ka zbrit Muhammedi Aleyhisselam duke qenë në tokë. Por, ky privilegj i është dhanë pra njeri u të atje lartë. Dhe prandaj, duhet mi avu veshin fartë. Edhe duhet me ditë që, pra, nuk është këfar do farzi, nuk është këfar do privilegji. Nuk është privilegj që gudzën njeri u me e kufizu vetën, vetëm në gjumo me u taku me te. Është fjala për privilegjin e namazit. Që e dini fort mirë se me te Allahu Xhaleshanu neve me 5 kohët namaz na ka obligu edhe na ka privilegju në rastin e Isra's dhe Mirajit. Në këtë rast nuk e qenë pejgamberi alajhi salatu wassalam atje lartë. E që e dini fort mirë se në esenc kanë qenë 50, po hije khamsun wa hije khamsun. Kanë qenë 50, po duke e mshiru këtë ümmet Allahu Xhaleshanu e dim se i zbret në ndej deri në 5. Por me gjate, pejgamberi sa më njëftën e thëtë, ato janë 5, por e kanë vlerën e 50. Janë 5 kohë që i bëjmë, por vlerën edhe shpërblimin për to do të kemi, si kur se i kemi falë 50 kohë gjatë 24 orës. A thu se atëre gudzojme me mbejt vetë me gjumë. Mos të asë për ata që s'din asë gjumë, për fatë të keqë. Isha Allah, Allahu i uzëm, ata edhe neve dhe gjithë dhe na bënd që e vërtet, pra, me ditë se kemi të bëjmë me diçka pa të cilën nuk bënd do të njerë ju. Nuk bën pa qenë i lidhur me qiellin, nuk mundet njeriu me arrit në tokë. Sepse jemi duke i pa shembuj. I shohim ata të cilët janë të shkputur me qiellin, se çfarë janë duke bërë. E shohim se çfarë rezultate po na arrin në të gjitha fushat e jetës. Dhe prandaj po them prap, kjo është ai minimumi i të cilin i dashme bëj çdo besimtare, që mos me mbec pa ku pa i kryt hot pas kohët e namazit. Këto të cilat kanë me qenë stabilizator i veprimtarisë sonë gjatë 24 orëshit. Këto të cilat do të na kthejnë të vetja jonë. Këto të cilat bëjnë një lahë edhe do t'jenë stacione si pushimore me i qujtë ashtu, se këto e në pushimore ku ne prehemi gjatë ditës, gjatë angazhimeve të ndryshme të cilat, po pa dyshim se nuk duhet lënë mazdore. Duhet se cili me edhon mundin, duhet me edhon kontributin e vetë në të gjitha poret e jetës, se cili aty ku është i përcaktun. Por edhe e dim fort mirë se njerëz jemi, kemi nevoj nga pak edhe nga një pushimore, kemi nevoj nga pak prehje, mes punve edhe kërshërisë e dinamikës e jetës që e kemi. Namazet jo në ato të cilat po padyshim se na e kthjellin mendjen për ca qaste edhe vazhdojmë me punën edhe obligimet të cilat jam i bindur se çdo njeri që vërtet pra takohet në këto 5 kohë me Allahun Xhaleshanu, po padyshim se edhe rezultatet në punën edhe obligimet që i ka kanë mi qenë më të mira. Është pra diçka që ke mundësi vërtet edhe ka nevojë ndoshta të flitet shumë, por duke e pas parasysh edhe kohën, duke e pas parasysh të ftoftin, prapo e përsërisim vetëm edhe atë që vazhdimisht e përsërisim në kësi rasti.
Jo vetëm kura fjala për këtu, po ne e dim se dhe nesër kur do të shkojmë do të takohemi me Allahun Gjeleshanu. Awwalu ma yus'alu alu anhu al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Faman tarakaha faqad kafar. Gjëja e parë me të cilën robi do të përgjigjet, po për të cilën do të përgjigjet nesër për ibadeteve para Allahut Gjeleshanu, thot pejgamberi sa, është namazi. Para gjitha obligimeve tjera, mas pari Allahu ka më na marr në pyetje prapë me namazin që e kena pas punë. Çka keni bënë këto 5 kohë namaz? Nëse këto i kemi në rregull tjerat kanë më shumë bahteta bindila. Po nëse në këto kemi dështu, është problem vërtet, pra. Edhe për atë, ha, po thot për janë sam kush e lën namazin ai ka bër vepër të kufrit. Ka bër vepër të mohimit. Allahu inshallah na mbron të gjithë e na bën prej atyre që vërtet të thellohemi, pra, në kuptimet e Isra's e Mirajit, të thellohemi në kuptimet e namazit. Ta dim se vërtet, pra, edhe një herë po e përsëris, toka nuk bën dot pa qiellin. E kulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu.